Zonja dhe zotri, mirë mbrëma. Ju përshëndes, s'pari në emër të zotit shtëpis, Zef Pjetër Gjergji, edhe zonjës Flora. Mirë se keni ardhur në këtë gzim familjar me rastin e martesës të Blenisit me bukuroshën Daniela. Çifti i ri dëshirojmë një gjallë dhe të lumtur bashkëtorë. Ju lutëm një duar trokiti për çiftin e ri. Këto janë arsyeja që ne sonte jemi këtu. Pra gjithë juve uroj që sonte të kaloni sa më mirë. Një falënderim veçantë kam për zotin e shtëpis. Faleminderit për ftesën. Më ke rikthyer pas 15 viteve në gzimet familjare në këtë zonë ku unë kam pasur edhe fillimin e karrierës. Dhe me shumë kënaqësi kam udhëtuar sot për të qenë sonte prezant. Uroj që do të kaloni sa më bukur. Zoti i shtëpisë t'ju uroj dashurinë e djalit dhe ju ftoj gjithëve në vallëzim edhe në atmosferë. Faleminderit. Haj. Bashk me Floren, dore për dore. E bashk me Floren, bashk me Floren.